Unë thashtë edhe në qeljet e këti bashkëbisedimi, Zoti Kurti në Bruxelles dhe në Ohër është treguar gogja pragmatik, madje bisedimet e brendshme nga Villa Biljana në Ohër, ku janë zhvilluar bisedimet, lënë të kuptohet se Zoti Kurti ka qenë një partner i denjë, i barabartë në raport me presidentin serb, dhe ky është edhe vlerësim i euroamerikanëve. Mos harrojmë se gjatë 12 orë bisedimesh në Ohër, mësohet se ka qenë goxha aktiv Gabriel Escobar në përpjekje për t'i bindur të dyja palët të pranojnë këtë marrëveshje pa firmë, por thonë diplomatët, në njëherë fjala e dhënë është e barabartë edhe me firmën e hedhur. Vënë.